Në stadiumin e qytetit në Tetov, ekipi i Renovës që drejtohet nga trajneri Qati Posmani me lojë maestrale dhe efikase mundi pregallnicën me rezultatin e thellë 5-2. Autor të golave ishin Jusufi Selmani, Shefiti Ilievski dhe Mustafov, ndërsa për pregallnicën shënuan Altin Parmakovski dhe Manev. Derbi në Struk mes ekipeve Struga Trimlum dhe Shkëndijës përfundoi me barazim 1-1. Autor të golave për vendasit ishin Emir Skenderi dhe Timovski për Kuqezit. Në Trendesh e tjera, Rabotnički barazoi me Pelisteri 1-1, Boreci pësoi si vendas nga Skopje 0-2 dhe Tikveshi mundi Makedonia Gjorqe Petrov 3-0. Tabela ne kryeson Renova me 17 pikë.